Mirë më gjasë për shëndajt që kuësit nga unë andi kapë gjumë, se vini në transmitim të drejtë për drejtë në report televizion, mirë se vini dhe më gjasë në sotëm në emisionin në shtybi ditës dhe ju. Dukë i uroar gjithve një ditë e një aftë të mbarë, du të kemë në që ishën në këtë hapsirët programit më gjasët, njëve me titurësorët gazetave, që farë në gjithat për ditëshme që kam britur në redaksi, Ditën e sotme, o sot jemi dit e hënë, për dhe të të shënë njës dërsa shkurt për vitin 2023. Dhe të kemë të shëme, dhe në zhjitë shërë me dhe lëvizin që arkullimin atë omitë, mbi gjitha pa tjetër, dhe të kemë në si që të komërkojnë së bashkëm për telefonatave, temës e ditës, dhe në fund programit, po për temën e ditës, do të bëjmë një bised me një analist apo njohës të geopolitikës. Dy paka shumë pritet që sot jenë qështet kresore të ditës, do jetë një mbrede për bashkë të dy qeverive Malizi Shqipëri, e mbi të gjitha një takim në Bruxelles, kurti t'i vuqic pra për e, një mardhënjet, e, për të stabilizuar mardhënjet mes Kosovës dhe Serbis. Këtë të fundit, këmë në që që diskutojmë në së te E njësim pasur në një një shtypit me gazetën Panorama, duke njësur me zhvillimin kryesor, që ka të bëj pra edhe me një vendim të qeveris dhe një regim nga ish ministri i drejtsis, zëti Eduard Halimi ish ministri konfiskimi i pronave, halimi, qeveria, shkel kushtetutën, vendimi i qeveris, Eduard Halimi, vërin shkelje të disa nineve të kushtetutës në vendim në qeverisë për konfiskimin e pronave. Ti trafikantit të drogës ja garanton të drejtën në një procesit regullt ligjorë, sepse e garanton kushtetuta, ndërsa këto kompetenca që i ka për shtetë i gjysor, ti si sheveri i merë vetë dhe i thua, unë dua për 7 ditë pronën, ose do ma ja për shmua, ose do da konfiskoj, pa u dëgjuar, pa pasur një proces të regull të ligjor, detajet e tjera, pra da që janë të interesuar për këtë zhvillim, mund i gjenë në faqen të, të, të në brëndësi. Kongresi shtetet e bashkuarit dhe Amerikës gati jetimin për ishe gjendin e FBI-së Charles McGonigal. Akuzat për pranimin e parave nga një oligark i sankcionuar rusë. Banorja e bërdzullës Belinda Shkruan, motra i vullosa tjetë ekspaku, kështet punon për vete. Protestuës ne nuk kemi buk të hamë, ba ha biftek një milion lek. Rama shtron drek 10.000 dolar me agentin e FBIS. Në foto shumë nga proteste e banorëve të bërzullit dhe majtë asë janë Belinda Baluku e Pamela Shirko. E asim në tira zhvillimë duke vijuar edhe me politikë, Kreu i Partisë demokratike, Sali Berisha, nuk ka më peshkaqen, s'ka më peshkaqen se Olsi, thjeshtra fiton me arkitektet, bajanaku merë dhjetra tendera. Lista e re, infermiret, rrëth 280 të punësuar në 4 rajone. Intervista Mek Gonigal, buqukun, ndryshimi theli politikës së shtetet bashkuartë Amerikës ndaj Kryeministrit gjyshi në vjen në grubin atentatorve, nda i mbretit ishin edhe dy ministrat të zogut, shtypi botror për atentatin më njëzet shkur të vitit 1931, është rubrika dosir që vjen faqe në faqet 18-19. Së fundë të shojmë opinionet e ditës, në faqen e parë janë dy shkrime, Gjens Polo ish ministerisht ish deputet, shkruan, Amerika nuk korruptohet, personat veçant, fatkejsisht, po, nga Stefan Pinguli, mund të zoni butrinti, asë një koloni greke dhe as veneciane, por mbigur pelas gjikë. Të ishën gjitha zhvillime dhe materialet e gazetës panorama në numrin e kësaj thëne. Ne do të lëmë pas këtë të përdiqme, do të kemë të ishë në zhvendosim i dhe të vjoj me gazetën në tema. Në fotën versorit gazetës tema është Sali Berisha, i është kërë ministri, drejtu e si rrithem e limit partinë demokratike, do të alim edhe në shkrymi që e shëshëron, pas shtetet bashkurat Amerikës edhe bashkimi Europian gati për non gratan dokumenti i parlamentit Europian. Të tira detaje mund të gjeni në fashën 3 në brëndësi. Bejko nëse vule e kalon Berishës, partia demokratike pushon së egzistuarje. Gazetaria Austriake si ma deformuan profilin e ramës në Tiran dhe Prishtin. Rëfimi i Liri Belishovës së të hyja në dhomën e Nakos, bronda ishte Mehmet Shehu, rubrika dosirë në faqet 10 dhe 11. Mbetemi në gazetën tema, me tjera zhvillimi që pasirojë në pjesën e sibërme, në pjesën balore në këtë të përdiqme, në kërkim pronari i najtë klabit në firë, mbanin banin pengë vajzën e këthyën në punojnë se seksi. Antena brënda familjes, muli i gëzuar që ka fotografuar lullin në pub. Reportajji i Anila Hoxhës, vajzat e kazinove. Më dhe në faqet 6 dhe 7 në brëndësi. Nga mero baze mund të ledzoni pse Berisha e vrau gjyqin e tre marsit për vullin e partiz demokratike. Kristo Mërtiri shkruan plagët e pambyllura të shikut, spionët e doktorit dhe diplomati kujtim Hysenaj. Nga Martin Leka, sondajë që fletë më shumë se lullëzim basha. Të ishin gjitha zhvillimet e materialet edhe në gazetën tema në numërin i kësajtën e kalojmë në gazetën dita. Nga ja, gazetë të temabrash vendosim e njërë me gazetën Dita, në folën grësorë është Pëllum Gjufi. Në të ndalemi më konkretisht, është një material ekskluziv që pasyruat në gazetën Dita dhe titulojtë thjeshtë Pëllum Gjufi. Kënetizimi partijisë demokratike dhe qëfar po ndodhë me partijinës socialiste pas 10 vitesh në pushtetë. Revolucioni korupcioni dhe një krasi mes Sali Berishës e Kristaj ramës me të birin në mes. Një intervist që nuk duhet humbur me një nga intelektualet e pakt të vendit që lumi i para politikës të tiranës nuk arriti të bënd e pisë. Si analizon profesor Gjufi situatën e sot me politike dhe një para shikim për të ardhme në Shqipëris. Faqet 2 dhe 3 pra pëllum Gjufi për më tepër në gazetën Dita. Janë edhe fituesit e Telebingos Shqiptare nga Bedri Islami mund të ledzoni, a ka krimi organizuar një filles politike. Sot takimi, Gjermania, Fransa dhe Italia letër për Kosovën. Nisë sot dhe të mënyra së si mere të rimbursimi, pensionistët mbi 65 vjeqë si do të bëhet shpërndarja e fishave të diabetit. për tri mikeshët e mija që po bënë gati të lërgohen nga Shqipëria, letra e një pedagogeje për pëset e emigrimit masiv që nuk pëndalet, nuk janë as të reja, as të papuna, as azilante, por kanë vendosur të lërgohen familjarisht. Në faqen 3, vjenë edhe kështë vilim pra për 3.000 mikeshët e mija që po bënë gati të lërgohen nga Shqipëria. Kështë në gjitha materialet edhe në gazetën, dita kalojmë në gazetën sot. Dalim të menën nga zëtën sot, zhvillimi kërësor është ose vjen nga fatos klosi, një ndërviz, disa deklaratat bëra nga ishtë dritur i si shërbimit informativ kombëtar. Fatos klosi ju të regoj rolin e sali berishës dhe të shikut në eliminimin e remzi hoqës, si u lërguan një ashtë vendit me pasaporta diplomatike personët e implikuar në njëjarje, japse e hoqën qafe biznesmenin. Klosi thirja e Ilir lirë metës në spak për aferën qes dhja nuk është pun pa gjë, a i di diçka ose është i implikuar. Dosja e Ilir lirë metës filloj të qepej që në nëntorë të vidit 2022, e ja kush është dëshmitari që dorzoj provat në spak për aferën qes dhja, krejo partijës e liris me një këmbë brënda burgut. Robert Papa zbulon të dhënat të rënditës, e thelojnë jetimet ndaj McGonigal dhe ramës, shtyët hapja i gjyshit në Washington, në loj njeriu i kgb s Ja që farë zbuluan shërbimit e inteligencës britanike dhe gjdo të ndodhë më datë një mars. Publikojt dokumenti bujshëm, bashkimi Europian gati listën e ze. Zemri parë do tjetë sa liberisha, ja kush do të shpalët tjetër non grata apo i pa dëshiruar në Shqipri ndizet alarmi për një 8 janar të dytë, Sali Berisha gati të qoj vendin në ty me flak më 3 mars, i jasim po i përgatit mercenarët për të shkaktuar kaos bronda gjukatës apelit, e cim në tira zhvillime nga vendi, Ja të thënët dhe të pathënët e intervjistës e Arben Ahmetajt, si a bëri gropën vetës, ishë zvëndus kreministri dhe blofi që luajti për dishpëtuar drejtsis nga afera e inceneratorve. Rama fletë për medit e sulmi kibernetik i Iranit nda e Shqipëris për të kriorë parnik e nëzidur pasigurin, ja nuk e kërkuam aktivizimin e nenit 9.5. të NATO-së dosjer hakmarja për drejtësi si dolim bishtetin pas 27 vitesh, si organizata u konsiderua terroriste nga Berisha e PD dhe u vendos në qëndër të debatit shqiptar. Djetë antarët dolin të pafajshëm për 17 krime. Julian Kazazi nuk të rishemi nga kërkesa tona në Ministritë Kulturës, përsa ko ato janë legjitime artistëve të i këthejmë dignitetin e munguar rapotaho, flamurtari, nuk shihej me sytë mirë, asë në kulmin e vetë, shpresojmë të rikëthetë sa më shpejtë në elitë. Në të vijemi këto mente me uh, hapsirën e komenteve dhe të analizave, Bujar Brau shkruan fataliteti i të premtës së tre marsit. Nga pandeli bardhi mund të ledzoni, virtyti dhe vesi, ose indershmi dhe vjedhësi. Së fundu i zhvillimin nga rajoni dhe nga bota, Ukraina dhe shtetet bashkuarët në Amerikës arrinë marveshin që mund të shkaktoj një përshkallzim total i ja pika ku do të shpërthej luft e tret botrore zbardhen prapa skenat. Vladimir Putin përmend armët bërthamore dhe nëzirë skenarin e frikshëm. Përëndimi, ka një plan për të ndarë dhe pushtuar Rusin, gjithë qka është në letërë. Perëndimi Vucic, i gjunjëzon në Vučić nis plani i sba që detyron Serbin të njo Kosovën. Presidenti serb në alarm zbardhet ultimatumi i Scholz, Makro dhe Meloni për Prishtinën dhe Beogradin. Alarm për grusht shteti në Moskë, kush është Luani i ri që po përpiqet të rrëzoj Vladimir Putin nga fronti, jashtë skema që do të përdor për të marrë mbështetjen e Perëndimit. Ishte gjithë shka, gjitha zhvillimet në materialet që pasiroheshin në faqen e parë, në numëri kësaj të hënë edhe për gazetën. Sot, nërë së fundëm i njerë, kalojmë në gazetën Panorama Sport për gjithër dhe për të marë gjitha zhvillimet sportive të fundjavës, fundjavë intensive, si që duherë në fakt me ndeshje dhe episode në futbolin shqiptar dhe të Europian. Mirë po bon ndalemi më konkretisht bjen tirana dhe vlaznia, ekipet për mbjetes që montojnë kryesuesit. Teuta, Trondit, Bardhe Blut, Kastrioti, fut në stres shkodranët. Superiorja luan Blofi, në blofin edhe për faktin se tre ekipet e vendeve të para në këtë javë apo fundjavë futbolistike kanë humbur që të tre rezultate, duke njësur me ndeshjet e së premtës për javën e 23, Bylli Segnatja 2-3, Kukësi partizani 1-0, Erzeni i Laci 1-1, edhe të shtunën në surprizat e dha tiranat e utas 0-2, e vlas një kastrioti 0-1. Ishë kapiteni, skaneri i pinarit partizani mendoj për derbin i ja ku Në kategorinë e parë, Skander Beu merë komandën, Magani sfidon flamurtarin. Jeve 17 në kategorinë e parë, Turbina Korabi, 1-0 në Cërik, Oriku Bureli, 2-1, Tërbuni Beslidhja, 0-0, Lushnja Polonia, 1-1, Skander Luzi, 2008, 2-1 ka fituar Skander Beu, Dje Dinamo Tomori, 0-1 dhe sot luet Besa Flamurtari në orën 13. Gati Mehmeti të omori fut në kriz Dinamon dhe dhe drejt lërgimit. Në kategorinë e 2, të Elbasani Pogradeci tëjmë për një pikë dhunë në Gramsh. Së fungjë zhvillimit nga futbol i Europian, djalli ka pinderin në Milan i shtypa të lantën, Ibrahimoviç kam ullurë rogën për Leon. <clears throat> Inter, Bologna, Max Lautaro shfrynë ndaj ekipit. Juventus a njeli Superliga, ndra i me UEFA dhe FIFA diktatore. Kupa e Ligës, United thujen malkimin trofe pas 6 vitesh. Spanj, realin e shpëton një qunak, Almeria turpëron Barcelonën. Ishte gjithë shkathen nga zëllën panorama sport dhe kështë gjithë pasirë e shtybit për ditën e sot me numër i kësaj të në për datën 27 shkurë të vitit 2023.